Trikse e thot qart, nuk pendohem për asgjë. Beatrix Ramosa nuk është penduar për asgjë që ka bërë në jetë, dhe këtë e ka thënë nëpërmjet një mesazhi që kanë shpërndar në rrjetet sociale. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Nuk më vjen turp për gjërat që kam bërë, do të urreja veten time nëse do të më vinte turp nga gjërat që un kam bërë dikur. Do të urreja nëse do të ktheja kohën pas, do të thoja, do të kisha mundësi këtë gjë do ta bëja ndryshe. Thot aktoria e famshme e Hollywoodit Diana Dors, ku me sa duket me këtë rëfim të ndjerë dhe të sinqert e gjen veten edhe Trixa jon. Momentalisht ajo është duke shijuar pushimet gjata verore dhe shumë shpejt pritet që të publikojë dhe duetin e saj të dytë me vëllain e saj Alban Ramosaj.